Ty vlonjatët. Ore la mash. Më ndaloi policia prëmore, më vuri gjobë. Ça thua, ore? Po ça pate? Akuza ishte për tejkalim zgjuarsie, o vlla. Prapë gjobë. Doktor, sa kushton totali i dhëmbëve të mia? 7.000 euro dhe të lutem të rish 2 orë pa ngrënë. Jo, jo, me këto lekë që pagova, s'do ha 2 muaj, doktor, jo 2 orë. 7.000 euro, 7. E thash gabim, e thash 7, shife, 7, 7. Ore, do më lësh të vazhdoj. Po se, kaq duan ta, 7. Për italianët është më pak, s'ka problem. Aq sheqeri kishin hedhur mjaltit, sa edhe bleta u bë me diabet, ore. Vazhdo, doktor. Faleminderit e dashur, dje ja kaluam shkëlqyshëm bashkë. Ua, po ne dje nuk ishim fare, s'u takuam fare. Pikërisht. Babi, më ndihmo pak të bëj detyrat. Më thuaj 5 kafshë që jetojnë në polin e veriut. 3 arinj dhe 2 foka. A, më lodhe shumë. Përse gjuha që flasim ne quhet gjuha e nënës? Po kush ja jep radhën babait për të folur? Carina. Shpirti, ku je shpirti? Në kafe, zemra. Ua, në kafe pa mua? Po si të shijon ajo kafja pa mua njëherë? Ke të drejtë, zemra, nuk më shijon, kam marrë birrë.